si është pak jetë animën e netet live, se më duke si kur i gjithë trishtimi ju të tregonte që nuk ishe besim në këtë zjedhje. Thjesht duhet marrë përsysh vrejtet që më bërë juria, duhet të vizë më shumë shken, që gjithë asë njerës e kam bërë të tërshi. Dorë piqem që netet live të japë të shka më shumë, nga që kam të ndërë dhe ne. Okej, sukseset, Dani. Faleminderit.